Përgatitet filloj ky raundi i fundit pra të nderuar rishikues. Janë takuar dorezat siç është zakon dhe ja francezi përsëri është në sul. Godinë e parë ka shkëmbyer nga një të tilla. Sëri është Krasniqi që përpiqet francezi sulmon më shumë. Jep më shumë të tilla, por nuk ka erer, nuk është i sakt, është i amullt. Ja, godinë e bukur, e 2, 3, 4, 5, ka gjithë shanset a edhe në kap, 6, 7, 8, gjithë shka për të, 9, 10, godinë e bukur ati, 11, vazhdon, gjendje vështirë për francezin, bëhet duket baron gjithë shka, ja, është me të vërtet e pa mundur të mos e fitosh këtë deshje, vazhdon Krasniqi, dhe kam baruar, e kam byllur, knockout, knockout teknik, është pikërisht me këto çaste luan Krasniqi, Agji Krasniqi, pra Robin Krasniqi, mbani, është me të vërtet një fitore e bukur, ajo që duhet të pritësh, është një shpërdhim i ti, mjaftoj vetëm një goditje që gjithë shka të kthesh në favor ti, e ja se çfarë ndodhë, Krasniqi ka fituar pikërisht me një knockout teknik në raundin e fundit, duke në habitur, e kur mendon të se ndeshja do të mbyllësh pikërisht ashtu që ishi zhvilluar me të njëjtin pamje 11 raundet e tjera, mjaftoj kjo raundi i 12 që gjithka të kthehesh në favor të ti. Ishte një goditje sakte që e tronditi kundërshtarit dhe shikoni, Robin Krasniqi, apo i mirënjohuri Agji Krasniqi, është fitues tashmë. Brenda 10-15 sekondash gjithçka është kthyer në favor të tij. E shikoni çfarë vështirësie. E stafi francez është i mërzitur, e përgëzon boksierin, natyrisht është detyra e tyre ta bëjnë atë punë, por është mbyllur gjithçka krejt në mënyrë të befasishme. Ja kanë qenë kjo goditje pra. Dhe gjithë shka u mbyllë. Qikoni se që bën. E ktheu gjithë deshën në favorin e ti. E ja. E ja, ja, ja. Gjithë shka është për te. Ishin një pasiviteti gjatë. Dhe këtu ndërhyn arbitri. Ka bërë shumë mirë. E ka mbyllur deshën. E ka mbyllur gjithçka. Knockout teknik. Ja dhe flamuri shqiptar valvitet nga një fans i Shqipërisë. E një fitore e bukur e Robin Krasniqi, duke mbrojtur kështu titullin me një ndeshje që pak a shumë me pikë. Gjithçka mund ta kishte humbur nëse do të kishte vazhduar kështu. Na befasoi me një fitore të mrekullueshme ky djalosh 24 vjeçar që e tregoi shpirtin e tij shqiptar pra pikërisht në çastet e fundit. Ju desh vetëm një goditje fatale që ta kthej ndeshjen në favor të tij. Ka marrë përgëzimet e fansave të shumtë dhe nuk pritet gjë tjetër veç se vënja e brezit të kampionit. Krejtësisht e befasishme, një fitore sa e vështirë, por shumë e bukur. Pa dyshim fitoria e vështirë është gjithmonë e bukur. Dhe ju desh qasti fundit fare që djaloshin nga Uniku ta shpallet fitues e të mbroj kështu titullin për herë të parë, duke i rritur kështu vlerët. Është fitoria e 37 e ti, 37 fitore e 13 me nokaut.
Knockout i realizuar pikrisht në raundin e 12 e nuk betet tjetërve se të gjojmë komunikimin zyrtar që është një knockout taktik pra i komunikuar nga speakeri i ndeshjes anunçatori. Ka qenë 2 minuta e 56 sekonda dhe 4 sekonda do të mbaronte gjithçka. Pra vetëm 4 sekonda para përfundimit ndeshjes është fituar ndeshja nga Robin Krasniqi. Është kampioni i Evropës pra. Haji Robin Krasniqi pra është kampioni i Evropës duke mbyllur gjithçka në favor të tij në një ndeshje që pak a shumë më shumë mendohesh si një humbje e tij ashtu siç u zhvillua të paktën sipas mendimit tim. Ndonse nuk mund të themi se ishte një humbje krejtësisht e parashikuar, por gjithçka po shkonte në disfavor e i mjaftoi raundi fundit që gjithçka shkonte në favor të tij. Të nderuar teleshikues, duke falëruar që qëndruat me ne, ju përshëndes nga Super Sports. Miru dëgjofshim së bashku në emisionet e tjera. Von außen haben wir es miterlebt, wie haben Sie es von innen hier im Ring im Seilgefährt erlebt? Also es war für mich schwerer Kampf, aber es war auch Erfahrung für mich. Ich war zu motiviert und ich wollte das unbedingt, ja, bin sehr hungrig im Boxen und mein Ziel ist ja Weltmeister zu werden. Das soll so kommen, ohne Frage, Ziele muss man haben, inwieweit